Përshëndetje të nderuar shikues të Adys CNN, le të njemi kushtet e motit për ditën e premte, e cila pritet të jetë sërish e kthjellët dhe nxehtë në të gjithë territorin shqiptar. Megjithatë, gjatë orëve të pasdites do të kemi sërish zhvillim të vranësirave lokale, kryesisht në zonat malore, duke rrezikuar nga qiellat e përkohshëm, shtrihen lindore nga Librazhdi deri poshtë në Pogradec dhe Korçë. Për sa i përket temperaturave, ato do të vijojnë të rriten duke kulmuar me mbi 38 gradë Celsius gjatë mesditës së nesërme. Rrjedhimisht pritet që dita e premte të jetë dita më e nxehtë e vitit 2019, sigurisht deri në këto momente. Për sa i përket kontinentit evropian, për ditën e premte, ajo do të vijojë në pjesë më të madhe e Europa të jetë e kthjellë dhe shumë e nxehtë. Megjithatë, Europa verlindore do të vijojë me vranësira të shpeshta, por rreshje të pakta dhe lokalisht deri mesatare, ndërkohë kemi vranësira të shpeshta në ekstremin juglindor të Europës, ku do të ketë dhe rrëbeshje fatshkurt trashiu. Për sa i përket temperaturave, temperatura do të ulen lehtë në zonat veriore edhe në ato qendrore, duke bërë që maksimumi në Gjermani, Poloni të zbresë në 37 apo 38 gradë Celsius nga 40 dhe mbi 40 gjatë këtyre dy ditëve të fundit, ndërkohë vijoni nxehti në zonat jugore të Europës dhe më së shumti në jugperëndim, ku temperaturat maksimale gjatë ditës së nesërme do të mbeten 42 deri në 44 gradë Celsius. Ky është informacioni i motit për ditën e premte këtu në A2 CNN. Bashkëmirëpafshim.